Çmëndet Bashkia e Vau Dejës. Plot 180 milion lek paga në një muaj. Administrata fryhet në prag të zgjedhjeve. Në një kohë kur varfëria ka zënë vend këmbëkryq në shtëpitë e gjithë secilit. Taksat bashkiake janë rritur dhe vazhdon keq qeverisja pushtetit lokal dhe qendror. Partia Demokratike prej kohësh denoncon çdo abuzim dhe grabitjen që drejtuesit e kësaj bashkie I bëjnë qytetarëve të tyre. Kjo sjellje është kthyer në normalitet tashmë nga ata, që kur erdhën në pushtet me vetëm 6% të votave dhe vazhdojnë çdo ditë me nivele të çmendura abuzimesh. Rasti I fundit është ai I administratës, që sa vjen dhe fryhet çdo ditë, edhe pse ka ligj që ndalon emërimet në prag të fushatës elektorale. Vjedhja taksave dhe buxhetit nuk një limite. Plot 180 milion lek është fatura financiare që duhet të paguajnë qytetarët e bashkisë së Vau Dejës për të mbushur xhepat e atyre që duhet t'i shërbejnë e jo t'i vjedhin. Administrata që duhet t'i shërbej banorve vetëm zgjeron rrethin e grabicëve dhe në muajin janar nga taksat e qytetarëve të bashkisë Vau Dejës do të paguhen plot 359 punonjës, të cilët vetëm emrin kanë të tillë, pasi pjesa më e madhe e tyre vetëm firmos mburdëro dhe marrin rrogën pa dal asnjë ditë të vetme në punë. Abuzimi nuk na letu, ndër këta punojës të emruar, 30% e tyre nuk kanë arsimin më minimal dhe përkac, nuk plotësojnë kriteret më minimale për të pranuar në asnjë institucion publik. Por madje, ajo që ne vërejmë sot, janë pushimet të shumta të punojësve, pa të drejt gjatë muajve të fundit. Bashkia Vau Dejës është kthyer në një tuf grabicish të taksave të qytetarëve të saj dhe jo ofrues I shërbimeve. Me këto veprime të fyerjes së administratës me personel, pa nevojë dhe pa kuptim. Partia Demokratike Dega Vau Dejës ka depozituar në organet e drejtësisë 10 dokumenta zyrtar të cilët vërtetojnë abuzimet dhe grabitjen, mashtrimin dhe çmendurinë që ka përfshirë drejtuesit e kësaj bashkie, ndërkohë ftojmë organet e prokurisë së Shkodrës të nisin sa më parë hetimet dhe të dënojnë abuzuesit. Partia Demokratike Dega Vau Dejës garanton qytetarët e saj se ndëshkimi I gjithë atyre që prekin taksat e tyre është afër dhe me datën 25 prill Bashkia Vau Dejës do të çlirohet nga këto grabitës me Partinë Demokratike në pushtet dhe me kryeministër zotin Lulzim Basha.